Do të shojmë në vazhdim kryetarin e Lipjanit Shukri Buja, i cili nuk e ka fort të qartë se kush e ka ndihmuar në një projekt lokal. Është një problem që ne mundu me zgjidhë më herët, me sancionim sipas ligjit, po nuk ja kemi arritur qëllimin sepse ne që mirën me këtë veprimtari me prodhimin e gëlqeres përmes të djegjes së gomës dhe drurit, janë njerëz që këtë veprimtari kanë mbi jetesë dhe nuk ja kemi arritur qëllimin. Prandaj me përkrahjen e vëllezërve fundacionit të vëllezërve Rockefeller, realisht është realizuar këtë akt.